Sa jemi këthy në një vedet tjetër në kanalin tonë, shikni po edhe i kini lëzu prej titullit vedet, sot jena këthy me një vedet tjetër në pro me një loj të për interesant, me një loj online, që është loja Akinator, që që pare se me afilu kësa vetë mësarin me bo like dhe subscribe, sot jena këthy dje me një vedet tjetër, me një loj të për të fort për ju, shka se dini shka është Akinatori, është një loj e cila përmes disa opcioneve, për shembull tashun e ju them për çet njëri, edhe do të më thon shkojmë i rrethojmë çato opcionet, edhe kena me poste ai gjen kë. Do të më thon se një magjistora, shka më thon nuk e di. Kështu që pa shumë kohë po ja filloj, mos dërni me bëu like edhe subscribe. Pak më ndryshe doshta me bëu një video. Nëse doni me vazhdu, mos harroni edhe me komentu poshtë në komente. Kështu që pa shumë kohë na tash direkt po dalim edhe po shkojmë për karakterin e parë, edhe karakteri i parë që po du me bëu të me thonë, është Tajna, është këngëtarja Tajna, kështu që ta shojmë a ka me gjetën. LGG, shkojna, këtu të me thonë select the next game thematic, a është karakter, a është objektiv, a është animal, është karakter, të me thonë. Shkojmë, tash dhe i sa të bot loading. Is your character a real person? Do me thonë është Tajna, është normal. Do me thonë është njëri vërtet normalit e kisht. Is your character a girl? Yes. Does your character know your name? No. Does your character live in America? Is your character a YouTuber? Po është YouTuber e ka qelë një kanal. Is your character a gamer? No. Is your character... Yes. Noik. Is your character from a porn game? What the fuck is going on? Porn game, you nuk është pikar o pi porn game? No. Ja. Does your character record videos in English? A bon recorde... Pajde... No. Have a sister? No. Is your character from Riven Clan? What the fuck is going on? Does your character look like a tree? Look like a tree? Ja futa qëtë. Is your character associated with milk? No. Is your character from Slovakia? No. Is your character from Pinkovicity? No. Is your character Danish? No. Is your character linked with diamonds? Is your character linked with diamonds? No. Is your character from the Balkan region? Yes. No. Has your character played the role of a killer? No. Nuk e gjeti. Ja. Okej. A, jo, dhe me thënë tash... Po shkojmë edhe për jafusim... No, e zdi pëse jafu ta dhe me thonë në... Kësi? Prej vjasi, prej me vazhdu. Kështë që na po shkojmë edhe njëherë, për mëjna që të refresh. Edhe, po vazhdojna dhe me thonë tash. Më falni për qatë pjesë, nuk e dita dhe me thonë, është i pa kompiti një, në thash kështë e vazhdojna me tjetërën. Okej, po shkojmë direkt me... personin e dytë, o personin e dytë që përdu me bo është këngëtari muzik, përbojna muzikin, hajde. Në të parën nuk e gjeti, i që ka revit like, make videos about gaming, no. I që ka, jo, i që karakter dhen 35 years old, a i ka 35 nuk e di muziki. Kjo e vish pak. Ja. Pash. Nuk ka ka. Yes. No. Yes. No, nuk është. Da që ka e kësi një... In English, no. In European, yes. No. Yes. No. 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 Was your character born in Albanian lands? Yes.
What the fuck is this? Does your character explore creepy rumors? Don't know. Spădi. Yes. Yes, o da call getting. Does your character have a child with a famous? Yes. Yes. E gjerë ti pasha zotin. E gjeti, play again. E gjeti të parën, e gjeti, dytën e gjeti të parën jo. Okej, po vazhdojnë edhe me asi, edhe personi rodhës që po du me bo djem, ta bojmë Naser Rafunën. Po shkëna me Naser Rafunën ose Gjekin, me një aktor. Yes. No, nuk e ninja. No. Ise YouTuber, no, nuk e YouTuber. Do këtë i ka ma shumë se 35 vjetë, vish pak. Vish pak. Nasar. Rea funa. Sa vjetë i ka? 41, po valla. GG, paska. His character did no. Yes. No. No, male. No. Yes. New origin. Yes. No. Is a character from Mother. Earthbound series. No. No. Don't know. Is your character linked with horses? No. Yes. E jo politikan sa. Oh, is no. Fat, yes, di ku. I. Ah, fat mirë s'pa ju, ja, se gjeti. Unë edhe do sajnë në mdo këtë jakum jop gabim. Okay, GG. Ha, jo, erë dyfin dhe mi, okej. Dhe vazhdojmë, does your character... Në fakt, prit, shkojmë me... Me kënë këshim ujtë me shku... Me kënë këshim ujtë me shku... Shaj, me kënë këshim ujtë me shku, djemë nuk për di. Për shkojmë me këngëtorin tem, Everbeen, këngëtorin tem preferum. Does your character sing on stage? Yes. Does your character a girl? No. Rapper? Yes. From Kosovo, yes. Do you famous brawl po? No. Bro, ka dhe me thumë lojnë edhe të famë shumë edhe kënd, edhe ever be. Is your character from Germany? Jo. Jo, mare. Is your character human being? Jo, no, yes është. Yes është, e gabova. Jo, no, what the fuck, no. Nuk e di tatu se di nëse ka. Ndo këtë tjo, don't know për bëj. No. No. Don't know dhe thash. Don't know, nuk e di. Nuk është i martum. Kazu Music. No. No. Yes. No. What the fuck, no. Ja, se gjithë, ja, së këto, veç një, veç muzikin e ka gjithë. Is it, I think, capital T, no. Continue, no. Ever be, okay? Nuk është ever be, asë të shpëshirët. Me si gjithë, jo.
play again. Let's go. Po shkojnë, adem se shumë të më pëlqy që ke loj. Okej. Po shkojmë tash me kon, po shkojmë me kon, na i njëmë, na i njëmë. Po shkojnë me XXX Tentacion, që është këngëtori jam i preferum. Kështë që i se karakë të këngëtë, yes. I se, no. From Bosnia, no. Rapper, yes. From Kosovo, no. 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 Jo, askja. Jo, nuk e kohën në mëslim. Jo. I që karakter black. Yes. Yes. Yes, nuk për di azo që të duju. Does your character have blue hair? Blue hair. Yes, nuk dhe gjeti. Jo, super powers, jo. Don't know. Shko mordit, what the fuck? Don't know. No. Has your character been shot? Yes. Yes. E gjeti, XXX Tentacion, pasha, zotin e gjeti. Dy gjeti, muzikin edhe XXX Tentacionin e ka gjeti. Play again. Shkojmë me Pop Smokin. Let's go. Shkojnë me Pop Smoke. Yes, ska erin. Yes, fakt. No. Don't know, s'pëndi. Blue hair, na, blue hair. Yes. No, mare forti. I don't know. No. Yes. What's your character popular? Don't know, s'pëndi shko ka thot. Nuk e di ka vdek tash, po pse nuk e di. Sovjet Bibian që ka ase 29 vjetë. No. No. Oh, no, mora, speak to you. Yes. Does your character often wear a hat? A hat? No. Yeah! Se gjeti. Yeah, nuk ka Juice WRLD. Yeah. Okay. Is this one? No. Continue? No. Pop Smoke. Okay, shkoj na... Me noise. Let's go me noise. Does your girl live in America? No, Scotty. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes. No, because of so. No. Yes. E gjeti noizin, tra i gjeti mozikin, XXX Tentacion edhe noizin e gjeti. Yes. Okej, okay, shkojna play again. Shkojmë vazhdojna. Me kënë kisha shku me kit. Ta shkojmë me Anisa Veselin për shkujna. I say no. Yes. Yes. No. Yes. No. No. With a black uniform, no. Turn it white, turn it hair, turn white. I conflict as in no. No. No.
Mendi në Romenën një. Yes. Në. Angel, o, ja, futa që të me qajtë. Oh, ja. Yes, make-up, të të shno. Ah, tajna, qëfar ti mëre? Ja. No. No. Eh? Singurën, ja pas na fu... Kjo koka këtu si youtubere. Ama nuk ko ka kohën. Kjo këtu ko ka si youtuber, unë e si këngëtare e buna. Anisa Veseli. Ishte, a shkojna me kom po shkojmë djemë, nuk e di. Më kisha thonë me granitin. Shqip Gaming, do me thonë. Shkojna me ta. Ishte karakter, jo. Jo, yes, no, yes, Bulgaria, no, Minecraft videos, you spawn Minecraft, yes, e gjeti, si tha këto edhe në Gjermani e desha mo, okay, po, granit, jo. Më thonë Ship Gaming. Okay. Po shkojmë edhe me të fundit, i fundit që po du me po, është YouTuberi Alkings. Ta shojmë a peden Alkingsin. No. Yes. Muslim nuk e di a është Alkingsi musliman. Don't know, po javu se s'pe di. Do këtë nuk është jo. Nejse. No, vini dhe. Ja futa qëtu. Orange. Jo në Gjermani, play Roblox, no, sa e di, Fortnite Dances. A i ka po Fortnite Dances, jes më do vetë. E gjithi pasha sot. Qëke ke videoja djem. E edhe nësë shka pëllqy më starin me bo like, sub. Nëse të një pjesët e dytë, 50 like kanë këtë video. 50 like kanë së është te për video e fort, edhe te për i ka qëllu do sene, kështu që më starin me bo like edhe subscribe. Edhe komentoni poshtë në komente, dhe me thonë, të famshmit, do me thonë që jëmë të i diku të famshëm njështë ka keni qef mi po në pjesën e dytë, do me thonë, shka keni qef mi gjetu, ne, edhe mi auqit komentin, do me thonë, në ekran. Nëse dëni që ashto, që shtash, bëni një qëto, me komente, edhe, do me thonë, i qesën e kri që ato, nëse i marrë që ato komente, për pjesën e dytë, atëherë i qesën video. Like dhe subscribe edhe, shimin e video tjera, ju të nxima shumë. Peace out.